flasim për prodhimin e artikujve plastik. Pasi folëm për materialet plastike, le të shohim se si prodhohen artikujt plastik. Proceset e prodhimit të artikujve plastik janë të shumta, por baza e prodhimit të tyre qëndron në faktin se materiali plastik, duke u nxehur, zbutet dhe në këtë mënyrë ati mund të jepet forma e dëshiruar duke e derdhur në kallëpe të ndryshëm. Veçoria e materialeve plastike është se zbutja e tyre bëhet në një temperaturë shumë të ulët dhe për këtë arsye ato kanë një kosto shumë të ulët të prodhimit. Le të shohim tani disa nga proceset kryesore për prodhimin e artikujve plastik. Një nga këto procese është fryerja në kallëp. Fryerja në kallëp realizohet në tre faza. Faza e parë është faza e injektimit. Në këtë fazë, një 2 pincet prej plastike bie vertikalisht në vrimën e kallëpit. Pasi plastika hyn dhe shkon deri në fund të kallëpit, ky gjyp mbyllet dhe me anë të një thike, gjypi i mbetur jashtë kallëpit pritet. Më pas kalohet në fazën e dytë. Faza e dytë është faza e nxehjes. Pra, kallëpi, i cili në brendësi ka plastik, fillon të nxehet dhe në këtë mënyrë bëhet zbutja e materialit plastik. Pasi bëhet nxehja, kalohet te faza e tretë. Ku faza e tretë është fryrja. Gjypi që ndodhet në kallëp, fryhet me ajër derisa merr plotësisht formën e kallëpit. Më pas bëhet ftoja e materialit plastik, në mënyrë që materiali të ngurtësohet përpara se të dalë nga kallëpi, dhe ky proces zgjat rreth 30 sekonda. Një proces tjetër për prodhimin e plastikës është fryrja e filmit. Ky proces realizohet në këtë mënyrë. Fillimisht, materiali bazë plastik ose ndryshe granulati bluhet. Materiali bazë dhe ngjyrosit bashkohen së bashku dhe shkrihen në një vegël në formë rrethore. Pasi shkrihen, aty ndodh fryerja me ajër. Më pas ndodh zgjerimi dhe ftoja e plastikës me anë të një rrymë ajri që kalon nëpër aparatin ku ndodhet plastika. Pasi zgjerohet plastika dhe merr formën e dëshiruar, ajo ftohet duke u ngutësuar. Kjo metodë e prodhimit të plastikës bëhet për prodhimin e fasëve dhe të qeseve plastike. Një proces tjetër është ekstrudimi. Gjatë këtij procesi, granulati, pra materiali bazë plastik, futet në një cilindër të nxehtë i cili quhet ekstruder. Dhe ekstruderi në brendësi të tij ka flatra në formën spirale të cilat e shtyn materialin përpara. Dhe në dalje të ekstruderit ndodhen aparatura të posaçme të cilat i japin një formë të caktuar materialit që del. Një proces tjetër është injektimi. Gjatë këtij procesi, plastika e nxehtë futet në kallëp, shtypja e ushtruar aty është një shtypje shumë e lartë dhe pas kësaj kallëpi ftohet. Ftoja bëhet në sajtë vjedhjes së ujit në përgjypa të veçantë që ka kallëpi, dhe kjo ftoje bën ngurtësimin e plastikës, e cila tashmë ka marrë formën e kallëpit. Me këtë proces, prodhohen artikuj të shumë dhe saktësia e prodhimit është shumë e madhe. Një proces tjetër është termoformimi. Ky është një proces i përfitimit të artikujve të cilët kanë për masa shumë të mëdha. Ai realizohet duke përdorur pllaka plastike të gatshme. Këto pllaka vendosen në kallëp në një temperaturë dhe presion të caktuar dhe në këtë mënyrë përftohet forma e kallëpit të dëshiruar. Rotoformimi është një proces tjetër i prodhimit të objekteve plastike. Ky është një proces i cili shërben për të përftuar artikull me dimensione të mëdha. Materiali plastik në formë pluri futet në kallëp. Më pas kallëpi nxehet dhe rregullohet në drejtime të ndryshme derisa masa plastike e shfryrë të marrë formën e brendisë së kallëpit. Një mënyrë tjetër prodhimi është plastifikimi. Ekzistojnë disa lloje të plastifikimit. Në shumicën e rasteve kemi një masë plastike e cila është në gjendje të lëngët dhe me këtë masë mbulohet materiali që duhet të plastifikohet. Më pas materiali që duhet të plastifikohet, së bashku me materialin plastik, nxehet dhe formohet një shtresë mbrojtëse. Etëzimi. Ky proces realizohet në këtë mënyrë. Materiali plastik kalon në 4 cilindra të nxehtë, të cilët kanë dimensione dhe shpejtësi të caktuara, dhe pas arritjes së trashësisë së dëshiruar,
bëhet ftoja e filmit ose e materialit prej plastike dhe më pas ai paloset në formën e një cilindri ose paloset PET-PET.